Komisari Evropian për zgjerim e ka mirëpritur vendimin e autoriteteve serbe për lirimin nga paraburgimi i tre policëve të Kosovës, të arrestuar me 14 qershor. Ai me këtë rast kërkon ndeshpërshkallëzim të situatës në veri për fshirgëtu zgjedhjet e reja dhe themelimin e stacionit të komunave me shumicë serbe. Deskalimi duhet të vazhdojë, zgjedhjet e reja komunale duhet të organizohen pa vonesa dhe marrëveshjet në dialog duhet të zbatohen për fshirkrimin e stacionit të komunave me shumicë serbe. Gjatë ditës së parë të qëndrimit në Mbretërinë e Bashkuar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti, shoqëruar nga ambasadori Ilir Kapiti, në Parlamentin Britanik takoi deputet të grupeve parlamentare. Ata diskutuan për marrëdhëniet bilaterale dhe për mënyrat e themelimit të mirësisë të partneritetit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Mbretërisë së Bashkuar, si dhe për situatën e veri të vendit, thuhet në komunikatën për media. Bëhet e ditur se kryeministri Kurti foli me ta për progresin që Kosova ka bërë që prej shpalljes së pavarësisë 15 vjet më parë, veçanërisht për arritjen e rrafshimin ekonomik, demokratik dhe sundimit të ligjit në dy vitet e fundit të qeverisjes të vërtetuara nga shumë raporte kredibile ndërkombëtare. Ukraina po vazhdon të i grumbulloj dhe të i tërhesh tanket ruse, që ushtria e presidentit Vladimir Putin i la në ikje e sipër. Ministria Ukraina se e mbrojtjes publikoj pamje të tankeve që kishin mbetur në disa rajone, që si pas Ukrajinës, nuk janë shfrytzuar sa duhet. Ndërmjet kundër ofensivës, Ukraina ka arritur të cilëroj disa fshatra nga agresioni rus, e pikrisht në to, tanke ushtar kanë mbetur pa u larguar. Një pjesë e ushtarve janë kapur peng, ndërsa tanket janë dërguar në bazat e Ukrainës. Ukraina është konsideruar e suksesshme me kundërofensivën që nisi javë më parë. Forcat ukrainase e kanë rikthyer kontrollin e 130 kilometrave katror në jug prej nisjes së kundërofensivës, ka thënë zëvendës ministre ukrainase e mbrojtjes. Sipas saj, përgjatë fundjavës zona e territoreve të sliruara është rritur për 17 kilometra katror. Turizmi ka mbajtur ritëm të mirë sa i takon të huajve që vizituan vendin tonë dhe përmajnë, dhe pse kjo rritje ishte më ngadalë se muajt pasardhës. Si pas Instat, gjatë 5 mujorit të parë, 2023, numri shtetasve të huaj që kanë hyrë në teritorin shqiptar, është 2 milion, ky numër është rritur me 22.5% krasuar me të njëtën periudhë të vitit 2022. Ndërkohë në maj 2023, numri shtetasve shqiptar që kanë hyrë në teritorin shqiptar, është 525.086, ky numër është rritur me 11.6% krahasuar në maj 2022. Hyrja e shtetësve shqiptar dhe të huaj në territorin shqiptar në muajin maj 2023 janë mbi 1 milion, ky tregues rezulton me një rritje 14.5% krahasuar me maj 2022. Dalja e shtetësve shqiptar dhe të huaj nga territori i Shqipërisë gjatë muajit maj 2023 janë 1.120.000, duke shënuar një rënje me 0.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, thuhet në publikim. Ecuria e mirë e turizmit gjatë këtij viti është konfirmuar dhe nga bizneset e cilat kanë pritshmëri se do të jetë një vit edhe më i mirë se 2022, që ishte viti historik me shifrat më të larta se i takon vizitorëve. Kjo lidhet me faktin që ka një rritje të turistëve në grupet organizuara, sidomos nga Polonia, Spanja, por edhe turist individual nga e gjithë Europa. Një aksident i rënd ka ndodhur në aksin Rubik Fan, ku për pasoj ka humbur jetën një 72-vjeçar. Gjarja ndodhi rreth orës 9:30. Ku autobusi me drejtim lëvizje Morindurës me targat Kosovës ka përplasur të moshuarin me iniciale në P, i cili po lëviste me biciklet. 72-vjeçari banues në fshatin Fang të Rubikut, si pasojë përplasjes ka humbur jetën në vendngjarje, ndërsa fatmirësisht nga autobusi nuk është dëmtuar asnjë pasager. Shoferi 60-vjeçar kosovar me iniciale të R, shoqëruar në ambientet e policisë për kryerjen e veprimtarive të mëtejshme procedurale. Sipas njoftimit të policisë, në vendin e ngjarjes ndodhen shërbimet e policisë rrugore të njësisë për sigurinë e autostradës Milot Morin dhe grupi hetimor vijon punën për përcaktimin e shkakut të këtij aksidenti. Gjatë mbrëmjes së djeshme pak para mesnatë ka ndodhur dy shpërthime në veri të Kosovës. Lajmi është konfirmuar nga policia e Kosovës. Bëhet me dije se janë hedhur dy granata dore ndaj ndërtesës së komunës së Mitrovicës së Veriut, por fatmirësisht nuk raportohet për të lënduar, përveç dëmeve të shkaktuara ndaj makinave të parkuara. Ndërkohë ende nuk ka gjurmë lidhur me personat përgjegjës për këtë sulm. Policia ndërkohë ka bllokuar lagjin e boshnjakëve dhe po kryen hetimet e nevojshme për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Numri pensionistëve që raportohen si të punësuar ka pasur rritje në dekadën e fundit. Pensionet e ulta, hapësirat e lëna bosh nga të rinj dhe sidomos disa vende të punës në sektorin e bujqësisë po plotësohen nga popullsia në moshë pensioni. Popullsia mbi moshën 64 vjeç po rritet me shpejtësi, por nga ana tjetër dhe numri i tyre që vijnë punën ka ardhur në rritje. Instat raportoi se të punësuarit mbi 17.000 pensionistë në 3 muajin e parë, të cilët përbëheshin nga 15.6% të totalit të popullsisë mbi 65 vjeç. Në krahasim me 3 muajin e parë të vitit kaluar, numri pensionistëve të punësuar u rrit me 17%, teksa popullsia në grup moshat e reja po shënon rënje të shpejtë,
Në moshën më të vjetër ka rritje. Në janar të këtij viti, mbi 454.000 persona ishin mbi 64 vjeç me një rritje prej 3.4%. Në krahasim me janarin e vitit kaluar dhe me rreth 17% në krahasim me janarin e vitit 2018. Të dhënat më të detajuara tregojnë se burrat në moshë pensioni janë të angazhuar në punë më shumë se sa gratë, pavarësisht se këto të fundit jetojnë rreth 5 vite më gjatë se burrat. Në fund të vitit 2022, Instat raportoi se 20% e burrave në moshë pensioni ishin të punësuar në raport me gratë pensioniste, me vetëm 6.4% në punësim. Shifrat zyrtare tregojnë se pensionistët kanë norma më të larta punësimi në tremujorin e 2 dhe të 3 të çdo viti, ku përkon dhe kulmi i sezonit turistik dhe bujqësor. Tranzicioni demografik po nxit një pjesëmarrje më të lartë të popullsisë në tregun e punës. Drejtori i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, tha se vendimi i gjykatës së lartë për konfirmimin e akt akuzës kundër tre policëve të Kosovës dhe vendimi që ata të lirohen për të mbrojtur në liri është vendim gjyqësor dhe jo politik. Ai ka shtuar se Serbia do të luftojë për të gjithë serbët e arrestuar në Kosovë. Prishtina, ku nuk ka gjykatë, nuk ka gjykatës, nuk ka prokuror, por të gjitha vendimet i merr Kurti dhe Zveçla, të cilët arrestojnë serbët me lista dhe paraqesin prova inekzistente, tha Petković. Ai deklaroi se Serbia do të vazhdojë të luftojë për çdo serb të arrestuar në veri të Kosovës dhe theksoi se nuk do të ketë bisedime me kryeministrin Kurti derisa të gjithë të jenë të lirë. Problemi është se në Prishtinë nuk ka shtet ligjor, por një të çmendur si Kurti që arreston, akuzon dhe i mban njerëzit në paraburgim, akuzoi Petković. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, ka përshëndetur lirimin e tre policëve të rëmbyer nga Serbia, teksa dhe ka parë këtë veprim si përpjekje për depërshkallëzimin e situatës në veri të Kosovës. Ne mirpresim lajmin për vendimin e gjykatës për lirimin e tre policëve të Kosovës dhe presim që të bëhen përpjekje shtesë që do të çojnë në depërshkallëzimin e mëtejshëm të situatës aktuale, tha Hill. I pyetur se çfarë pret më pas për krizën në veri të Kosovës, ambasadori amerikan bëri thirrje për miratimin urgjent të planit 3 pikësh të Bashkimit Evropian dhe kthimin e menjëhershëm të dialogut. Për disa herë me radhë, kryeministri dhe zëvendësi i tij i parë Besnik Bislimi vazhdojnë ta përsërisin se Kosova është demokracia e vetme në Ballkanin Perëndimor, duke bërë kështu edhe një cilësim për vendet fqinje si jo demokratike. Këtë deklaratë ka përsëritur dje dhe Besnik Bislimi me një shkrim të gjatë ku flet për tensionet në veri dhe rrëmbimin e tre policëve të cilët u liruan për të mbrojtur në liri nga gjykata në Kraljevë të Serbisë. Bislimi, duke folur për interesin që ka Serbia të destabilizojë Kosovën, ka thënë se qëllimi i Beogradit zyrtar ndër të tjera i ishte edhe rrezikimi i demokracisë së vetme në Ballkanin Perëndimor si palio bashkëpunuese dhe të painteresuar për normalizim. Kjo deklaratën kupton që Mali, Zima, Qedonia e Veriut dhe madje Shqipëria nuk janë vende demokratike, ndonse kjo gjë nuk është e saktë marr parasysh që të tëra vendet funksionojnë si shtete me demokraci parlamentare, ku pushteti merret nëpërmjet zgjedhjeve demokratike. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka zhvilluar një bisedë telefonike me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, me të cilin kanë folur për situatën në veri dhe nevojën për deeskalim të situatës. Sekretari Blinken në njoftimin e tij ka thënë se ka kërkuar gjithashtu një kthim të menjëhershëm në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Blinken në këtë bisedë ka theksuar se plani me tre pika i Bashkimit Evropian është rruga që duhet ecur përpara. Lidhur me këtë bisedë ka dhënë detaje dhe zëdhënësi i Departamentit të Shtetit, Matthew Miller. Ai ka treguar se sekretari Blinken i ka kërkuar kryeministrit Kurti që katër kryetarët e komunave veriore të punojnë nga lokacione alternative. Gjithashtu Miller ka treguar se sekretari Blinken e ka falenderuar Kurtin për pjesëmarrjen në takimin e 22 qershorit në Bruxelles. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Josep Borrell, ka përmendur sërish masat sanksionuese ndaj Kosovës, të cilat tha se mund të merren në rast se nuk ka përparim të shtesionimit të situatës në veri të vendit. Borrell tha pas një diskutimi me ministrat e jashtëm të BE-s se ata kanë kërkuar zgjedhje të reja në veri me pjesëmarrjen e serbëve. Masa do të godasin aspektet politike dhe ekonomike të marrëdhënieve tona, deklaroi ai në konferencë për media. Ai gjithashtu tha se po punojnë dhe se do të fillojnë të shohin se çfarë masash do mund të merren në rast se përfundimisht nuk arrinë një marrëveshje për shpalljen e zgjedhjeve në veri të Kosovës. 8 senatorë amerikan i kanë drejtuar një letër presidentit të Shteteve të Bashkuara Joe Biden, ku shprehen të shqetësuar për tensionet në rritje në veri të Kosovës.
Në letër vlerësohet përpjekjet e SBA-s për depërshkallëzimin e tensioneve, por sipas tyre këto përpjekje nuk kanë qenë reciproke, veçanërisht nga Kosova, dhe shprehen se për shkak të kësaj qasje, ata kanë gatishmëri për të ndryshuar mbështetjen e Kongresit ndaj Albin Kurtit dhe Aleksandar Vučić. Senatorët gjithashtu janë shprehur të zhgënjur nga veprimet e fundit të qeverive të Serbisë dhe Kosovës, që rrezikojnë mundësim për normalizim, sipas tyre duke marrë vendime provokuese që kërcënojnë perspektivën e përmirësimit të marrëdhënieve bilaterale. Ata kanë kërkuar presion të shtuar diplomatik për t'i dhënë fund krizës dhe për të rifilluar procesin e nisur sipas marrëveshjes së Ohrit. Zoti President, Shtetet e Bashkuara kanë luajtur gjithmonë një rol konstruktiv në rajonin e Ballkanit dhe ne dëshirojmë që kjo përfshirje të vazhdojë, por nëse elementët themelor të marrëdhënieson me Kosovën dhe Serbinë nuk janë reciproke, ju inkurajojmë të konsideroni hapa të mëtejshëm, thuhet në letrën e senatorëve amerikan. Analisti politik serb Dragomir Anđelković tha se lirimi tre policëve të Kosovës paraqet një tjetër kapitullim të presidentit serb Aleksandar Vučić përpara faktorëve ndërkombëtar. Ai u shpreh për agjencinë serbe të lajmeve Beta se nuk ka dyshim që vendimi për lirimin e tre policëve të Kosovës nga para burgimi është politik. Gjyqësori i Serbisë është nën kontrollin e plot të qeverisë, edhe ai sa është gjyqësori nën kontrollin e qeverisë, po aq edhe pushteti ynë është nën kontrollin e disa faktorëve të jashtëm. Sapo dikush serioz nga bota ngre zërin, Vučić nxiton të ul kokën dhe të bëj gjithçka që i kërkohet, tha Anđelković. Ai e krahasoi ndërmjetësimin e kryeministrit hungarez Viktor Urban në lirimin e tre policëve të Kosovës me rolin e Viktor Çenormirdin, ish i dërguar i presidentit rus, në atë kohë që ai tha se ishte kapitullimi Slobodan Miloševićit në vitin 1999. Vučić ka Urbanin e tij, i cili është një lloj ndërmjetësi me qëllim që presidenti i Serbisë të ruajë nderin në përdorim të brendshëm, edhe pse është kapitullim i pastër. Për Vučić do të ishte më mirë sikur të mos i arrestonte policët e Kosovës dhe të mos thoshte se nuk do të shkonte në Bruksel për negociata me Albin Kurtin dhe ndërmjetësuesin ndërkombëtar, vlesoi analisti serb. Presidenti serb Aleksandar Vučić njoftoi se ka patur një bisedë telefonike me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken. Siç e përshkruan Vučić bisedën, sekretari Blinken i ka insistuar për qetësim të situatës në veri të Kosovës dhe ka përkrahur plotësisht planin evropian për shtensionim. Nga ana e tij, presidenti Vučić ka përmendur arrestimet e të dyshuarve serb për sulmet e gazetarëve dhe Kforit, duke i quajtur ato arbitrar. Lideri serb thuhet i këtë shprehur sekretarit Blinken kërkesën për lirimin e të gjithë të arrestuarëve në veri të Kosovës. Po ashtu theksova se dorëheqjet dhe largimi i kryetarëve të rrem nga dërtesat në katër komunat në veri të Kosovës dhe gjithashtu njësive speciale të policisë të Kosovës janë kyçe për qetësimin e tensioneve, thuhet në një njoftim të publikuar në Instagram.